Falë, mund të të bëj një pytje, zotë Zhej? Po, pa tjetër. Para se ta mbyllni, çfarë lexuat në telefonin tuaj? Çfarë lexuat? Nuk e mbaj. Nuk mbaj mend. Që një fëmijë 14 vjeçar ndalua me 1.5 kg heroin. Jo, me 14. Asnjë interesojnë. Me 14 kg, 14 kg. Me kokainë. Me kokainë, jo. Me kokainë. 14 kg kokainë. Kam një vit që them që Edi Rama po i kthen fëmijët e shqiptarëve në spaçator. Mos çike exageruar. Që cilu them? Po. Dhe nuk më intereson fare se çfarë thot Junkeri. Si e ka presidenti Jean-Claude Juncker. Nuk më intereson. Po, nuk më intereson fare se çfarë thot. Sepse problemi më i madh që ka Shqipëria sot ka problemin e drogës tek fëmijët. Një tmerr, 14 vjeçar me 5 milion euro në kokainë, një tmerr i vërtetë. Pse e ka bërë ai këtë? Sepse 14 vjeçari nuk arrestohet. Dhe kjo nuk është vetëm në Itali. Kjo është në Shqipëri. Kjo po i kthe fëmijët shqiptar në spaçator, në dërgues, në transportues. Jo vetëm në Itali, po në Austrinë, në Gjermani, në Hollandë, në Angli, në Kosovë, në Maqedoni, në Greqi, kudo. Dhe akoma ne nuk kemi parë gjë akoma. Por problemi tjetër ku vjen? Problemi tjetër vjen me deklaratën ose me vendimin e sotshëm më të tmerrshëm, të cilën e ka bërë Edi Rama në kokë vet. Mbasi e përdori Shtetet e Bashkuara të Amerikës si korbaç për të përpunuar opinionet publike, për të terrorizuar dhe për të intimiduar njerëzit, sot shkoi dhe ja nguli thikën mbas shpinë Amerikës me votimin që bëri në Kombet e Bashkuara. Kur unë dua të them që më e pakta që duhet bënte Edi Rama, duhet të pyeste Komisionin e Jashtëm Parlamentar. Sepse Edi Rama nuk mund përfaqësoj popullin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me vendimin e sotshëm. Duke pas parasysh që marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë marrëdhënie të cilat janë ndërtuar për hir të kapacitetit, intelektualitetit apo gjithë aftësive krijuese dhe artistike të zotit Rama. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë një nga partnerët kryesor dhe strategjik të cilët kanë identifikuar Shqipërinë dhe i kanë qëndruar Shqipërisë në momentet më të vështira. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe kur morën vendimin për të hyrë në Kosovë, kishin gjithë botën kundër atë Bashkimin Evropian. Por ama ndërhyn në Kosovë kundër genocidit serb ndaj shqiptarëve. Unë nuk e di se si do ta përballojë Edi Rama këtë gjë dhe si do ta justifikojë Edi Rama këtë gjë për veprimin e turpshëm që ka bërë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mund bënte më të paktën siç bëri Kroacia dhe Bosnjë Hercegovina, se s'po merrem me shtetet e tjera, ta pësenonte. Qartë. Më të paktën gjë mund bënte. Në fakt, përsa i përket gjërave tjera, pastaj janë diskutojmë çfarë të doni dhe si ta keni. Në fakt, ky vendimi politikës së jashtme ka qenë i papritur për gjithë kënd, Ka një problem teknik se në live jemi, s'ka problem. Absolutisht. Okej, okay, rregull. Tani un jam këtu në studio me Arjan Çanin, Kasot Mjoftare, Bledian Kokën, Gedi Gaba, avokat Gjokudaj dhe Denis Dyrnjaja. Kush kishte pyetje për Kryemadhin? Kam unë një pyetje. Po, Mjoftare. Zonja Kryemadhi, ju përmendët rastin e abstenimeve që kanë bërë disa shtete që nuk duan të dhe unë do të thosha, lobistët arab kanë qenë shumë të interesuar që një vend si Shqipëria të votonte kundër Amerikës. Lobistët, po them nga ato qarqet fundamentaliste arabe që kanë shumë para. Këtu janë paguar para dhe ju duhet të kërkoni një komision hetimor në parlament. Po nuk do ndalem unë, zotë dhe nuk do ndalem unë. Po e di që nuk ndaleni dhe prokuroria e re duhet filloj një hetim këtu. Sepse ky vendim, për këtë vendim janë paguar shumë para. Që Shqipëria të votoj kundër, mos harojmë një gjë. Kur presidenti Wilson mbrojti Shqipërinë në vitin 1960, gjithë senatorët, kongresmenët dhe shtypi gazetat e mëdha amerikane të përprosi e brejë, jo të ja e mbarova, bëj pyetje, askush mos prekët. Pra, do të fundoj si pyetje, të gjithë ato e kanë mbështetur Shqipërinë, pas presidentit Wilson ka qëndruar lobby e brejë në SBA për mbrojtjen e Shqipërisë, mund të vërtetoj dhe me fakte. Pra, pyetja është, pse është ky ambasadori amerikan? Si e shikoni si politikan e eshtjen e tij për këtë vendim të turpshëm të Edi Ramës, mos i ndan paratë me Edi Ramën që merr nga lobistët fundamentalistë arab? Nuk dua të zoti Mjoftari, nuk dua të hyj në këtë
në këtë gjë, për mua përgjegjësia është personale e Zotit Rama dhe e ministrit të jashtëm, sepse mos harrojmë janë 1 milion shqiptarë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nuk janë pak, dhe atë që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë është shumë e madhe. Por jam shumë dakord që mund të qëndrojnë lobim ose pagesa para të pista, të cilat vin, mund të vinë nga terrorizmi, se nuk mund të vinë vetëm nga Shtetet Arabe, se Shtetet Arabe s'kam se përdorin para të pista, por mund të para. Jo, si janë të pista ato, janë para të naftës, po përdoren nga çarqe fundamentaliste. Jo, mund të jenë para droge. Mund të jenë para terrorizmi, të cilat fikën dhe radarët e ushtrisë në mënyrë tillë që të bëheshte një trafik droge i lirshëm. Megjithatë, përsa i përket çështjes së ambasadorit amerikan në Shqipëri, unë do të mendoja që kjo është, sepse nuk e ka provuar ndonjëherë Zoti Lu, se çdo të thotë bashkunosh me Zotin Rama. Zoti Rama të merr, të përdor, mbaron punët e veta, kur ka hallë të lëpin këmbët të qan dhe nuk tikën nga dera zyrës ose nga dera shtëpisë, derisa të mbaroj punë dhe pastaj mbasi mbaron punë dhe zgjidh hallin e vet, të ngul thikën pas shtëpinë. Ne e kemi nga eksperiencat tona, kështu që jam e bindur që kjo mund të jetë eksperjenca e parë për Zotin Lu me Zotin Rama.